Dy kurbinas dhe një krutan janë autorët e vrasjes së 32 vjeçarit Edmond Mehmeti, ngjarje ndodhur në plazhin e Sarandës 4 ditë më parë. Ledi Hysa 25 vjeç, Ajman Zyba 21 vjeç të dy nga Kurbini dhe Yli Reçi banues në Kruj janë arrestuar nga policia për këtë ngjarje, ndërsa janë shpallur në kërkim nga një Hysa dhe një PT Kevi Hysa banues në Kruj. Këta të fundit një natë para vrasjes janë konfliktuar për motive banale me Edmond Mehmetin. Pjesëtarët e familjes Hysa kanë vënë në dije 25 vjeçarin Ledi Hysa për këtë konflikt, i cili së bashku me dy shokët e tij Kurbinas kanë kërkuar për gjatë gjithë natës Edmond Mehmetin. Sapo e kanë takuar këtë të fundit kanë rrethuar mjetin dhe kanë thyer gjamat me shkop bejsbolli dhe qytën e pistoletës. Më pas njëri prej autorëve është afruar dhe e ka qelluar një herë me armë zjarri në drejtim të shtetasit Edmond Mehmeti, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Pas kryerjes së krimit, të gjithë autorët janë larguar menjëherë nga qyteti Sarandës ku ndodheshin me pushime në drejtim të vendbanimeve të tyre, ku dhe u prangosën nga policia.